And I rip my heart out to wear on my sleeve. Sincere emotions. Me futboll ja kom nis me 4 vjet, atër ja kena nis në katën shtë me mi gjallart, me tezakt, me lujt top, që atër ja kom nis, tani me 5 vjet jam regjistru në futboll në FC Muri, është një katon që jetoj në Zvicër. Që të jam kon, në fillim jam kon lojtar, se do isha me jap golla, do isha me bo si Ronaldo, më bo. Po tani me ndiku kur u lodhsha, s'do isha me lënë të fushën, po do isha me nejt në lojë hala. Edhe masi u lodhsha, me një gol, s'ngojsha shumë, tani që ashtu shkojsha tani në gol, pi golli ka një gjusha, provojsha, që në qashtu u bën, jam bën golli, tani mas një kohe trajneri ka ardhur, edhe tha që kualitetin e kam shumë të mirë për tjerë. Edhe që ashtu tani janë nisa pak më ushtru me portierin edhe kështu. Ma seriozisht, si Po dhe morë tani pak me seriozisht. Tani që ashtu ja kom nisë valla më bë portier. Tani me 8 vjet kum shku në është Kids Camp. Është një trening stërvitje të Grasshopperit që është për fëmijë, se shkojnë vinë edhe lojtarët e ekipit parë që të këshyrin edhe më menet me ata. Që ato tani kom pas shansën me shku te GC-ja me bo një stërvitje. Tani me 9 vjet kom shku, unë kam pranu, pi që atëherët jam te Grasshopper. Menoj që po kualitetet i kam, po që tash a e kam në fokun se di. Amo me topin në kam jam unë, gjithë kam e me topin kam, kam me provu te sa s'muj ma. Është shumë, shumë emocionale, është shumë, jam shumë i lumtur që jam për Kosovën të lujt. Edhe gjithë kur shkojna me ushtru ose kur shkojna në lojë, kam gjithë jam me 100% me emocione në fushë, edhe në stërvitje edhe në lojë. Valla, e dita që pjesën e parë na s'mujtëm me lujt mirë shumë. Po, amo e di unë që kualitetin në ekip e kena për me fitu kundra kundërshtarin. Edhe kur kom hi mrena, veç i kom provu me motivu djemat. Edhe që është valla hecë mirë, i ndrum do lojtar, hecë mirë, unë e di kualitetin e ekipës e kena për me fitu. Në fund, s'mujtëm me bë një fitore, po ma mirë barasa me hup. Shumë mirë, shumë një bashkëpunim i mirë është. Janë shumë të qetë, mund me fol qysh dush me ato. Me Bonjakën bile gjermanisht se di me fol, është shumë mirë. Edhe me Anelin është shumë, janë shumë njerëz që të kuptojnë, edhe e din situatën qysh është. Për ata është shumë një bashkëpunim i mirë me ata. Që tash kualifikimin që i kena, menoj që kualitetin, apet po tham, kualitetin e ekipit e kena shumë të mirë. Menoj që mujna me fitu krejt lojt edhe kundër Gjermaninë edhe Norvegjinë. Krejt i kena, kualitetin e kena, se na e kena lojtarë të Bundesligës, kena kamosit, na ja, si na lojtarë dopt. Menoj që mujna me arrit bile shumë mirë, edhe besim kam për me fitu lojt. Që tash më mbeç kështu, unë që tash jam gati për me lujt për kombëtarën, au. Po realisht me këshyr, Mori që është portieri i parë, a është portier shumë i mirë, edhe amo unë si vetë kam besim kualitetet e mia që muj me lujt për kombëtarën, no? Po menoj një, dy, tre, katër vjet e kam ëndër me lujt për ekipën parë, që ta? Që tash unë me shkollë jam, që jam në Zvicër, a nësë që ato jam të dish me kry me shkollë, kam edhe një vjet, tani mas shkollës me thonjë që kejt kam me dhonë futboll një, dy, tre vjet. Do të thonë fokusi veç në futboll, s'kemi pas Po. edhe bajnë në Ja, as me punu, as shkollë tani s'kam. Edhe tani këshymi, valla, se unë vetë besoj që i kam kualitet më bo profi. Që ato 2-3 vjet nashta kur më bojnë edhe ekipa, për ma jopin kontratë edhe kur më shtin me lujt ma shumë, menoj që s'vinë gat. Për portier është karriera pak ma e gjatë. A është ma e gjatë, a është ma e gjatë. Edhe janë nisë ma vonë, për që ata. Se portieri karrierja janë nisë ma vonë, amo mu me shku ma gatë, për që ata. Është shumë mirë se që tash sodat portierat e sodit janë, Do të thonë gjysë po, gjysë, dush më kanë gjysë lojtar, për që ata edhe kualitetet me kam i kam, edhe dush mi ushtru hala ma shumë, se krejt që tash e këshyrin portierat që din edhe me kam e lujt mirë, se a këtyne herë kanë lujt veç portierat në gol me rujt golin, që tash shumë edhe, Që kanë dalë ma shumë se të gjashtë, jo. Po, që tash dush me dal, dush me komunikim, port, edhe në fushë kështu si lojtar, këtë kualitet dush me pas edhe ndihmon shumë mirë. Unë pi fillimit gjithë e kam dash Iker Casillas, Real Madrid që e ka lujt. Që atë pi atina jam bo në portier, se gjithë e kom këshyr ata qysh lun ai, qa ban ai, edhe që ashtu.